Sot nuk është dita për të shtypur. Do më thënë, sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Lajm tjetër që unë nuk e di ç'tëre ka këtu, vjen nga instituti yt i preferuar, një ndër se ti ke disa institutet preferuara, po Instati kam kuptuar unë nga bisedat tona të përjavshme që është ai që mban majën në preferencat e tua, i cili Kolona njofton që të rinjt shqiptar nuk gjejnë veten në tregun e punës dhe në vitin 2023 e kanë gjetur edhe më pak se në 2022-shin. Po një GPS më nuk vën dot që ta gjejnë ku është tregu punës. Po tregu punës e dinë gjithë që në Gjerman, e kanë zhvendosur në Gjermani të dashur të rinj shqiptar. Kjo është e bukura që ne pas kemi një prodhim bujqësor në kulmin e tij. Pas kemi zhvillime të jashtëzakonshme në fushën e turizmit. Kemi një rritje ekonomike të jashtëzakonshme dhe këta të rinj tan 75 gati, jo 75 të rinj, po 75.000 të rinj, gjithsej nga mosha 19 deri 26 vjeç, pra që janë ata krahu dhe mendja më prodhimtare, nuk e gjejnë veten. Janë dhe krahu dhe mendja njëkohësisht, se unë mendoj që ata nuk i bëjnë dot të dyja, dhe krahun dhe mendjen. E bëjnë. I bëjnë, po jo këtu. Blerina, nuk diat kam folur për gratë e Korçës të njerë. Dikur është momenti për të folur, po. Më fole për një target grup caktuar që pëlqente kori e shirjet e kanabisit. Po, do rrim të ky grup, sepse kam kuptuar që kote fundit, muajt e fundit, së mos për festa, gratë e Korçës janë në fazën e... Ata që kanë pra atë serialin Breaking Bad, janë në fazën Heisenberg. Pra gratë e Korçës janë gjitha kështu, domethënë të jashtëligjshme. Sa po kanë kapur njërën? 61 vjeç. Pra 61 vjeç ti mendon që një korçark është duke u tërhequr pak nga punë dhe shtëpisë, nga edhe po shijon pensionin. Jo, kjo shet kapsova dhe mallra kontraband. Po se jemi në sezon... Në sezon e mallrave kontraband. Nuk di ç'të them, domethënë këto një serial e kanë hak gratë e Korçës. Policia e Korçës të kap me qerrë, s'kan arritur akoma tek GPS-i. E qartë. Mirë, kemi diçka tjetër për të shtuar apo? Kemi dy gjëra të vogla, nëse m'lejohet. Qëllo. Ferdinand Fresco. Jo, je shumë afër. Fermeri nga Fieri. Pra më pëlqen shumë kur në lajme e njërojnë dhe emrat i personazhit, të nësi ka që është fermer dhe është nga Fieri, nuk e di pse duhet thënë edhe që është nga Fieri. Pas kështë thënë, është knasi të rrisësh Gjeladeti, por na pëlqen dhe leku. Po pse ka bërë këtë fjali? Po nuk e di, un kaq lexova titullin dhe thash, pse mos kemi një lajm të bukur. Domethënë që nuk jep dot falas. Jo, nuk, ha, do, ti do dish dhe lajmin. Jo, dua të kuptoj. Ti dashke shumë nga jeta, Blerina. Un me gjatë, do të thotë thjesht të kuptoj mesazhin e inkriptuar të FF-s. Un mendova që gjithçka kuptoi në këtë titull. Dhe më duhet kërkoj gjatë, sepse lajmi, pa, nga tentativa për ta shtrihur dhe për ta bërë të madh lajmin, lajmi fillon kështu me afrimin e festave të fundit. Pra të futja tre paragraf për të dukur si lajm i madh. Në një nga, nuk e di se ku nga këto emisionet e mëngjesit, një fermer nga Fieri, që ndoshta nuk e ka dhënë emrin në atë far emisioni, pas ka treguar për përvojën e tij në mbështrim e gjelave detit, që më duket një bisedë, një muhambet mëngjesor për të kputur çikmish, ose për të pësuar një hernje. Por i ka treguar, ka qarë hallet me emisionin dhe ka thënë që ne po na konkuron shumë tregu i shteteve për rreth. Do me thënë gjelat e detit francez. Dhe ka rritur kulmin duke thënë që... Me shumë klas. Është knasia që të bënd të merësh me rritin e gjelave. Pra ka thënë, shqit shfrasë të mënqur. Pra merën me rritin e gjelave kryesisht nga knasia, por kryesisht nga lekat. E qartë, mos dhe unë nuk arrita kuptoj dot ku e ka knasi njeriu që rrit gjela deti, domethënë. Te lekët pra. E diti sa ka shkuar një gjel deti tani në këtë prag? Nuk kam mbaruar. Pas lajmi pas ka qenë shumë i thellë dhe shumë i komplikuar. 120.000 lek një kok gjel deti. Citoj fermer nga Fieri. Pra në këtë lajmin ku është vetëm një fjali dhe janë munduar të bëjnë 10, sa po arritën në fund na thon lajmin e vërtet, që është citimi i sakt i fjalisë së burrit nga Fieri. Ky është gjithë lajmi. Është edhe knasi në radhë parë. E morën vesh. Është knasi edhe kur këndojnë.
Tash eu nuk e di si bën cing cing cing, si bën, si këndojnë këto. Kruk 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 kruk, se s'ka një gjë kruk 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 kruk. Okej, s'ka një kështu me gjeladeti. Këng gjeldeti për këtë. Dhe ç'të lajmin. Mirë. Ikem. Po duash dish pastaj tarifat e gjelave deti, unë gjej ca lajme të tjera dhe nuk jo, të lëbosh, por u them që pakti që një fermer nga Fieri i pëlqen kënga e gjelave detit, do thotë që nuk i pëlqen. Bravo Kloje, wow, madhe. Ja kjo ishte. Tash ikim shtëpi. Ikim tani. Ka nevojë të them që jam përplasur me armë në burgun e Peqinda, apo mos e prishim bukurinë e lajmit të këngës së gjelave të detit. Kush nuk e di, madje di edhe që ministri i përkatës ka dashur të qetësoj familjarët atyre që kanë mbetur gjallë, duke i thënë që gjithçka është nën kontroll. Pra do t'ju vrasim të gjithë një nga një. Më fal, nëse nuk ishte shumë përqeshur. Okej. Blerina ka në gjën këtë vend që nuk është realisht përqeshur. Ato them edhe. O do t'jap një këngë të qas me një Ramones që është një nga grupe që çdo muzikant serioz kam dëgjuar, pëlqen Ramones. Mhm. Pastaj mund mos pëlqej asgjë tjetër. Sedated. Dua të më drogoni si një gjel deti.